Për shëndetin njerëz, mirë se erdhe pap në këtë kanal, më shikojnë që unë kam ndryshuar pak pozicionin e hapjes të videos, sepse sot kam vendosur të u marr me vete në holin tim. Kam qërë në Primark edhe kam le shumë gjëra. Nuk e di e kam në qëtu maturën, apo jo. Dhe të tregoj pa tjetër se qka ka kushtuar dhe sa ka kushtuar. E di njërës, por ku ke di fmi edhe unë edhe bashorti. Nuk është se kushti se qëfar, por nese. Dhe të thaj që kam bërë disa gjëra edhe të vazhdojmë direkte me holin ton të përbashkët. Afrimi është këtu, Sofiani ndiko që po flenë edhe kemi kohë porositëve të them të drejten diçka për të ngrënë edhe nëse bjen zilja mos u çudit një fare sepse do vi ushqimi që kemi porositur. A shofren? Po. Okej, Qesja është këtu. Sa e malle. Edhe rënë, pa tjetër që po. Këtë dhe talim fund, se kjo gjë ma... Wow! Okej, fillem direkt me qarape. Qarape të bardha dhe kanë kushtuar 3 euro gjysë. Por qarape të bardha nuk kanë fund këneve. Të gjithë mos e kushtojmë, kush di sa ka këtu i mëra, po kjo është pako e para, po themi kështu. Dhe kam blerë këtë këmish për jetën time. Të thoni ju qarë për pëqen kjo. Kjo këmisha më pëqen që pjesma e para është e shkurta dhe presën brapa këtë papanicat të jetë embulosur me leggings edhe plus sneakers ose Air Force. Është shumë shumë e bukur dhe mund të vendosë shahrip edhe mund të hapësh kur të duash të ushesh fëmin. Ata që kuptojnë, e kuptojnë edhe më pëlqeu shumë kjo ka kushtuar. Se kam pa fare, 22 euro. Se kam pa, aha, oke. Okay. Edhe është oversize, pa tjetër. Tjetër është kjo bluze fustan, themi ne kështu të shqit, ka mund. Ka pas edhe disa ngjyrat të tjera, por më thashën për ditë mishtet, për ditë që mund të aveshesh edhe me geta, pa tjetë që mund të avish edhe me geta dhe me leggings. Ju thash që ka rrushimi, për një sekundë. Wow, ju thash ka rrushimi edhe ta shfryzojmë rastin. Sepse ashtë sa shumë gotë më të hemët, edhe vazhdojmë të hejtë direkt. Si që keni parë ka rrushimi edhe nërkot që quni imë në mizi po për të të rrëgojë rrëbët e veta, vazhdoj direkt me afrojimit, edhe afrojimit i ka marë këta rrëbë bijame. Ta kanë kushtu 9 euro e gjysëm, edhe janë nga papërqua ta që shikon gjithmonë aji. Ta janë afrimit edhe për Sofianin i ka marrë një lojë, sepse ta shi kam dy quna. Edhe shiqër zotit i kam dy quna të mija, edhe shikon sot të mirë. Mund t'i vesh një lojë, ku shkon kjo Primark, mund të gjesh gjithë. Unë i ka marrë për një vjeq e gjysë, gati 2 vjeq. Por quni im është mashallah, i shëndosh edhe mund të bje rëba ta mamë. Fja këta dy tjerët, fja kjo i nën të rëgjysë e nën të rëgjysë. Ndërko për këte bluzën që si u thash pas e raz Lidja, ka kushtuar 16 euro. Por, e më pëqenë dhe materiali, thash, mani paguni pak ma shumë edhe meni materiale të madhë, se sa të paguni lirë edhe sësh për asigjë. Gjithë është të si. Këra vazhdoj me këta shapka, po zotë sa të bukra, më pëqenë tepër. E para që ka perla dhe dita që janë të bardha dhe shumë shumë të buta, ta kanë kushtuar rreth 9 euro. Edhe këta kanë kushtu kaqë, por më pëqenë shumë edhe më përsh, pesoj që t'i përdo, të ma ishtë pjenë për shpi, por unë du që të vishëm me roba pijamet e mija dhe t'i vesht atërë. Papuqit e shtëpis. Sepse unë gjithmonë rri me papuqin në shtëpi, më thënë drejtën. Vazhdo me tutje, atëherë kam marrë disa kompleta, misha disa kombinime që kam bërë fëmijëve të mija. Pra që pëndonja që po shkoj poshtë, sepse është qesja këtu natyrisht. I mora këta pantalona që janë me këta kuklat. Edhe këte bluzin e kombinove për Sofianin, sepse Sofiani rritët për ditë për ditë. Edhe ka marrë natyrisht. Për ty s'ka pas mami sepse nuk ka pas numër, në? Nese, kjo është e para. Këre ka marrë këta, sepse janë disa gjërat tu shumë shumë rëmuj, po s'ka gjë.
brek për qunin, qunin e mall, tu ishe 7 sopa dhe kanë kushtuar shëndet 11 euro. Edhe janë shumë shumë të mirë, kam bërë edhe herën e fundit edhe fantastike, sepse ai nuk vesh brek normale, ai vesh boksa. Fëmijë 5 vjeç fillon me vesh boksa. Po. Ngjela me këtë në dorë, por atëherë vazhdojmë me te. Aha, e mora dhe këtë bluze fustan. Unë i bëj gjithmonë kështu pak bluze fustan rroba, sepse du të ri e lirshme edhe ku të ulem, që të mos duket gjithë trupi, sepse nuk është gjë ime që më pëlqen. Por pavarësisht se çfarë vesh, varet se kam edhe unë disa herë që vesh mini funës, se kam problem, jo. Por kupton duhet ku të jem kështu përditshmëri, duhet të jem shumë lirë, edhe kjo ka pëlqyer shumë, sepse ka edhe materialin, edhe shikoni, më të shikoj tamam tash kjo drita. Edhe ka një prerje shumë të bukur, edhe është shumë shumë e lirë, edhe nuk është me mangjata, po janë shumë të lira edhe këtu, që është në elastik, edhe kjo ka kushtuar 16 euro. Unë kam marr XL. Unë mund ta marrësh edhe L, kupton, po unë i du pak më të lira, sepse vendos edhe ndonjëherë në rrit me disë edhe edhe të mëroj. Tash do rregoj rrobat e Sofi, rrobat e bijamet të afrimit. Ja ku janë shumë shumë të bukura, janë bukura po. Po pa pasi se duhet t'i lajmë herë para se ti vesh afrim, por unë të njoftë t'i kushje, përndaj lëri ata, lëri, si janë mirë. Edhe vazhdojmë me tutje. Thashun që gjithë kohës më ngjeli kjo në dorë, kjo bluze, edhe kjo është një kostum për qunë, për Sofianin, edhe kjo ka kushtuar rreth, me thënë të drejtën, 5 euro, sepse 2 euro t'edhe cent kjo, 2 euro t'edhe cent kjo, edhe kam bo dhe kombinimin, edhe ja ka vetë për tjetër që për këta. Edhe këta kanë kushtuar 2,80 cent kushton të bluze, 2,80 cent kushton të pantalona. Mi fjalë, i vesh fëmijë tamam edhe për shumë shumë pak lekë. Euro, jo lekë. Gjithsesi, atëherë vazhdojmë me tutje, kam marrë edhe dy golfa për Sofianin edhe ishin në zbritje. Ta kanë kushtuar 6 euro më përpara, si më të shikoni këtu, kanë kushtuar, më falni, 6 euro dhe kam marrë për 3 euro, ishte në zbritje, dhe thashu në pse jo, akoma këtu në Gjermani është shumë ftoft edhe është, ka shumë e vrejnë të frynë edhe për bjen shumë shi edhe bora o shri, po natyrisht është shumë shumë ftoft, thashu në pse jo, se unë dajme shqunë shumë shpesh jash edhe ku hecën, thashu me duon disa golfe dhe golfa duke shumë të lezeqme kja i, nuk e di pse. Atëhere, vazhdo me te, kam marrë, më thënë të drejtën dhe dy kana tjera për vetën time. Mua dy kana tjera të bardha, më pëlqeu kjo këtu lartë, sepse ku më të vesh me i bluzë duket edhe të mamë ma elegante. Posh bluzës ose më të posh këmishës, naturisht. Atëhere, këtë të vinë në fund. Qarape, ju thash në fillim për qarape. Qarape të ziza është imja. Të dhoni ju pse. Qarapet e bardha është burime, është i fiksuar se çamë qarapet e bardhave. Gjithsesi, i mora dhe afrimit qarape, gjithë ngjyrat i mori. Nuk i mori, po i zëm ne dhe mund t'i veshë për ditë edhe për kopsh natyrisht. Edhe kjo. Atëherë, balthjet natyrisht në nuk di të tregoj, po s'ka gjë. Nuk doni të dini. Vazhdojmë me te, kam marrë dhe i kostum tjetër për Sofianin. Edhe aja është ky. Se i bukur është ngjyrë njut, ngjyrë më preferuar. Edhe bluze. Edhe këta njerëz i ka marr nga 2,80 euro. Unë i njoh rrobat, unë di se çfarë vesh fëmijëve, unë di çfarë vesh pak më lirë, pak më bukur. E rrobat që i ka për shembull këtu, shikoni, ky është rafti Sofian, ky është rafti i afrimit. Unë gjithmonë raftet i kam fiksim. Po si ishte rafti tamam, kështu si ishte duhet, mu mi këtë unë. Edhe këtë Sofjani, kam shumë shumë të mirë. Sofjani, të shqiptu, se ku, ja. Janë disa rrobë, për shumë që unë i kapi shpet e shpet, se këtu. Unë i kam fiksim të rrugullaj gjithmonë, nuk është punë se i kam të shi rrumuj, por kur them afrimi që këmër qëra, po se është këmër për rrua bizhamë, t'i shkatonë. Gjithësi, edhe këtu i kam të rregullta. Edhe i kam me vartesh do 2 javë i boj, jo se i bon rrëmuj, po i boj për qefin tim se themë unë fëmija rritet,
edhe i shikoj qa i duhet, qa si duhet. Jam shumë njëri që seleksionon gjërat. Nise. Atëhere, vazhdojmë të shikë outfitat që kam shkuar me të thënë dhe drejtën për t'i blerë. Së shpeti, qonimi vonka e të mbushi një vjeqë. Edhe me që pëmush një vjeqë, thash na e më duhet pa tete të vesh fmin time, këshu si që dëshëroj una, pavarësisht se duhet e hap të bësha një vitë tjede për këtë gjë, po unë përfiloj t'ju them që do mushin një vjeqë, edhe ku mush fmin një vjeqë, dhe të thonë shumë për mua, a i herë bëhet i vjeqë, edhe i herë është dhe kinja parë gjë me veçantë për me, edhe thash të shkëm atje të blej njësa gjëra për qunin time, jo për qunin në vogën, atysh edhe për qunin e malë. Atëhere, si që kam shku ke pjesa e djemve, qunave, e pash i herë afremin. Pash pantalonet e afremit, edhe më që babi vet i ka pantalonet e njejta, shkova aty dhe i pash këta. E thash, wow, thash, esmi, thash, edhe ti pantalon këshu i ke, kupton edhe, burimi ve shumë shpesh. E thash edhe ti kështu i ke, ja mora këta se më pëlqyen, edhe ja mora me thënë të drejtën 3 dhe në 4 vjeç. Do thoni ju pse me kaq të vogla? Jo, nuk i marr të vogla, ka pas edhe të mëdha. Ishin për 4-5 vjeç, po ishin shumë të mëdha. Edhe çunim që është shumë i dobët, është për vërtet shumë i dobët. Nuk i rrin rroba tamam në trup. Edhe mos më pëlqen që të marrin rroba për 5-6 vjeç, edhe fëmia rrin kështu si që të plerash. Edhe morë, për ne morë për 3-4 vjeqë, edhe i bin, pësoj që i bin ta mam të shi, edhe nga gjëtsia e aprovova djerë ka ty të shumë së të marë kotë, këpton, për mu ishte rëndësisht që ishte gjëtsia, edhe që është ngushtu në tërish për 3 ose 4 vjeqë. Edhe këta i morë dhe kanë kushtuar 10 euro, si që kimi pa. Atëhere, ku e pash atë, këtu, pjesën të u e të rëgohë që shi sigur është pare matë, i mora këta pantalonat, jam vesha, provova, pash, oke. Në anën tjetër, nga kjo anë për shumë, djerëk më kapi syri, vdiqë. Njerës më vërte vdiqë, ku i pash, o zë thashnë, oke, thashnë. Quni ime, quni vogër, thashnë, oke, kjo në gjyra dhe jetë. Si moto dhe thashnë, por nuk është moto, por kjo në gjyra shkon me tortën e quni time. Edhe tortë nda i shikoni patesë unë të të bëjë gjërimi në videos për likinë atitë. Edhe shpesoj me vërte, shpesoj që të më dali këshu si që ka menduar, inshallah. Nëse jo, s'ka gjë, pak të e ka kaluar mirë që unë jema të dite. Dhe e pashtë të blusën sipër. Edhe thashënë të duket pak si burri malë, pse jo, sepse do mushin një vjeqë. Edhe thashënë ti veshin këta dy, se duket shumë buku edhe kjutë. Ndoko që burim në anën tjetër, e ka pa, unë i marrë këta pantalonat në këta anë, i pashta, edhe thashtë të drejtën, djenë burime, bashorti imi, thejmi këshu, edhe më të regon këte bluzën për afrimin. Atëherë, thashtë, oke, që të duken pak si një loj, se një loj një loj nuk ishte, pos gjithësësi, thashtë në t'i marrëm kështu, këpëtan? Duket pak cute, këta dy vlezër, edhe afrim të veshi këte gjaketën si për. Shikoni sa e bukur është ozot nga Mickey Mouse, është që si jeans, edhe ka kapuqin këshu pak të butë, të thëmë drejten, edhe është Mickey Mouse, edhe ka kushtuar 21 euro, edhe këte kemi marrë për 3-4 vjeqë, sepse thashtë që është që unë jemë shumë i dopet edhe nuk të që tjeri robot, nuk e disë qëfar. Kjo është me vërtet gjë e parë që kam ble për fëmijët e mi, për afrimi, 3 ose 4 vjeqë, se aty ju kuptova ta shno. Edhe pse hanë, edhe pse bonë shdoj gjë, për nuk shëndoshe, nuk e disë qëfar t'i bëj. Gjithësësi, inshallah i rinë në trup për disa ditë, se jo, ndoshta dhe t'ja fajnë dikuj së shpeti, për pak të në tjetë bugrat e ditë edhe me afton këtë gjë. Pashdo me tutje, në tjere, duke, ka marrë një pancerë, me thëmë të drejten, për mua, dhe kjo ka kushtuar 7 euro, edhe unë i besh pa tjetë në fustanë në përgjëra. Tashi vjen pjesa ime. Ju pa disa gjërët e mija, këtonë në fmive, është dhe gjo, që kam kapu, kam helu i gjithë ndi, s'ka gjithë të ti helu të ti. Në që,
Natyrisht më lipani njofi që unë pa bijuteri, pa gjëra, nuk më shkon dita. Edhe di që është kjo gri, i pa 7-3 vathë. Njërë floririt, njërë sermit, edhe njërë gri. Edhe kanë vathët e vogla këtu lartë, edhe shikojnë sa të bukra duken në veshë. Natyrisht e di veshë ata dhe grit, po gjithësi unë do boj vitet e vitet si do bën gati, si qëfar do veshë, edhe kam nduar me qizme të bukra me taka t'i veshë. Isha dhe shpretoj që të kaloj atë ditën e mirë, atë ditë e shumë mirë, edhe kaq. Atëherë, unë do ta mbyll video shpejt e shpejt këtu, sepse ushqimi më për më pret, për më thot, hajde më ngrë, të haj. Edhe më vërtet jam shumë e rritur, sepse gjithë ditën në kemi dalë, dhe ndërkohë që Sofiani po flenë, thashtë të shërvizoj rastin të bëk të holi, edhe të hajmë shpejt bukë unë dhe qëni, ndërkohë që bashkëshorti im ka shkuar, kishte disa punë për të bërë. Mos harroni të lini një like, një subscribe, një koment, dhe mos u vononi me komentet që ju thash. Ju lutem se do bëj QA video për ju ekstra. Dhe shihemi shumë shpejt, atëherë paçi! You do ah!